Përshëndetje të dashur miq, dhe mirë se keni ardhur në kanalin tim. Unë jam Elona. Sot për ju kam përgatitur një recetë shumë të thjeshtë, pilaf, por pilaf uzbekistanas. Ngjason me pilafin me perime që përgatisim zakonisht, por si perime kryesore ka karrotën, që i jep një shije shumë të mirë, por gjithashtu përgatitet dhe me mish viçi të prerë në copëza të vogla. Në familjen time preferohet shumë, shpresoj që dhe ju ta pëlqeni. Mendoj se është një alternativë e mirë për të dalë nga rutina e zakonshme e pilafit klasik me mish viçi apo pule. Le të fillojmë nga puna. Si fillim, 2 kokra qep i qërojmë imët, për së gjati ose në kubiqe. Unë kësaj radhe preferova t'i pres holl, pra për së gjati. Ka urdisim qepën mirë derisa të zbutet. Keni parasysh që me që sasia e qepës është e madhe, ajo do të lëshoj lëng, pra do ta ka urdisim derisa ta mbaroj lëngun e saj dhe të filloj skuqa. Kur qepa është zbutur, shtoni mishin dhe e rretullojmë shpejt sa të vulloset. Pra, ndryshon ngjyrë, bëhet si i bardhë. Në momentin që mishi fillon lëshon lëngun e tij, i vëm kapakun dhe i ulim gradacionin, në mënyrë që mishi të gatuhet me lëngun e vet. Kur e vëm re që mishit si ka mbetur më ujë, e hapim kapakun dhe e ka urdisim pak. Në këtë pikë shtojmë dhe karrotat e grira me rende. I trazojmë pak sa të homogenizohen dhe shtojmë orizin e lartë dhe të kulluar. Këtu mund të shtoni dhe një lugë gjallë. E ka urdisim dhe pak orizin, i rregullojmë kripën dhe në këtë pikë vendosim një kokë të plot hudhër. Në fakt do të habiteni pak, por ata kështu e gatuajnë. Këtu ju jeni të lirë ta vini apo jo. E lajmë hudhrën bashkë me lëvozhgën, i presim vetëm fundin dhe ja vendosim në mes të pilafit. Dhe i shtojmë masën e ujit, që zakonisht është një oriz, 2 ujë, por kjo varet dhe nga orizi. Në këtë pikë jam e sigurt që çdo anvis ka masën e saj, të përftuar nga eksperjenca personale dhe marka e orizit. Kur pilafi fillon dhe lëshon bulzat, është gati. I vendosim një pecet kuzhine dhe e lëm të pushoj për 10 minuta. Kjo ishte për të dashur miq, shpresoj ta ndryshojmë kësaj radhe recetën e zakonshme për të provuar një version pak më ndryshe. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia në familje mos qoftë kurrë mangut në sofrat tuaja. Gjithë të mirat dhe miru dëgjofshim.